Këtë të martë dhe të mërkurë, një litër naftë dhe benzinë do të shitet në pikat me pakicë me 211 lekë për litër ose 6 lekë më pak se nga e premtja e kaluar. Ky është çmimi rishikuar nga bordi Transparencës, i ngritur për të monitoruar tregun e karburanteve. Ndërsa sa i përket çmimit të gazit, ai do të mbetet i pandryshuar duke u tregtuar me 93 lekë për litër. Këto janë çmimet tavan të përcaktuara nga bordi, ku përfaqësues janë Ministritë e Linjës së Bashku edhe me bizneset e hidrokarbureve. Këta të fundit ka nisur tashmë reflektimin në tabelat e shitjes. Kjo tendencë rënë se çmimi të naftës vjen në të njëjtën linjë me çmimin për fuqi që po tregtohet në bursat ndërkombëtare, ku këtë të martë arriti çmimin prej 97 dollar për barel. Bordi Transparencës së çmimeve do të mblidhet sërish pas 2 ditësh për të reflektuar çmimet e reja të naftës dhe benzinës. Në njoftimin për publikun, bordi thotë se këto çmime janë të detyruara të zbatohen nga operatorët, në të kundërt, sipas edhe aktit normativ, bizneset do të penalizohen me 10 milion lekë për mos respektim të çmimit me shumicë dhe 2 milion do të penalizohen ato të tregtimit me pakicë.